Kombëtarja shqiptare ka lënë pas humbjen turpëruese me Kosovën dhe është përqendruar në përgatitjet për ndeshjen tjetër miqësore, atë me Ukrainën, më 3 qershor në Evian të Francës, e konfirmuar tashmë edhe nga pala ukrainase dhe FIFA. Kuqezinë kanë qëndruar në Verbier të Zyriut duke vijuar me procesin stërvitor. Përpara mediave të enjtën folën futbollistët Mërgi Mavraj dhe sulmuesi Bekim Balaj. Mbrojtësi Mavraj, lidhur me situatën pas humbjes me Kosovën, ka marrë përgjegjësitë por kërkon që të shihet përpara. Përgjegjësinë për këtë ndeshje që e bënëm do të më morë ne si lojtar sipër sepse na është ofruar një mundësi shumë e madhe me reprezentu fanelën tonë, me bëdhë një hap të rëndësishëm për më futë në ekipin kombëtar dhe këtë rast nuk e kemi shfrytzuar. Ja dim rëndësinë kësaj ndeshjes të kaluar që jemi edhe më shumë të mërzitur, por do të shohim përpara. Pak a shumë në të njëjtën linjë ka qenë edhe sulmuesi Bekim Balaj, që pritet të ketë minutat e veta ndaj Ukrainës, pse jo të shënojë. Nga vetë rezultati dhe mënyra se si luajtëm, le të kuptosh që mungoi diçka nga ana jonë, është përqendrimi dhe vlerësimi i asaj ndeshje. Sado ndeshje miqësore të jetë, mendoj që secili nga ne, në momentin që vesh fanelën e ekipit kombëtar, përqendrimi dhe vlerësimi duhet të jetë maksimal. Kam luajtur një pjesë mirë ndeshje edhe me ekipin tim dhe jam i gatshëm të jap më të mirë edhe për kombëtarin. Kuqezin do të udhëtojnë të shtunën drejt Evianit, ndërsa të dielën në orën 16 do të zhvillojnë ndeshjen miqësore me Ukrainën, një rival më i fortë se Kosova.